Në hadith kutsi ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, o robim, ja ibad, të farrëk le ibadi, emla sadrake gina. O birja dhejme, më veqo mua në adhurun, të mush i gjokse në pasurin, të baj zëngin, i pasu, vetëm më veqo gjej ku më mba i badet. O illa la te falë, e nëse nuk e banë, nuk gjejnë ku për Allah në adhurun, mëra 24 orave, 5 vaktet namaz krejt, ma shumë si një orë nuk marim. Nëse nuk gjejnë ku një orë me falë namaz për në ditës, o illa la te falë, nëse nuk e banë këta të të Allah, atërë thotë, unë e ti mbushi duart me punë, të angazhoj tyje, së në qënë kokën ti, të angazhoj me angazhime me punë të qëdyqëm, edhe qka, nuk të alargoj fukarallëkin asese. Këshëre, që i qëfar ullëzimi, më veqon në adhurim në ibadet, të mbushi gjoksin me zëngin në pasuri, edhe të alargoj fukarallëkin, nëse nuk gjenë ku me boj ibadet Allahu. Për këtë kivar, për vetën tëone, për grujën tëone, për farefisin, për nefsin tanë, për qefin tanë, për dëshiret e tua, për anërët e tua, gjenë vakë me shku, në shëtitje, në dalje, gjdo sen, për Allah nuk gjenë ko, atërë të ishi bindur sa Allah thot ane, ke vendosti për ardhëmërinë tonë ashtu, atërë dhe të ne, ti zotë duartit, prokupoj, atërë mund nuk mësh me që koka asesi, argument, rëzë këtë mësë mja bo shumë gajle.